Arizoni ka do me xhiru i video. Ti po, të më dhejtë kjo, Arizoni. Kjo ka video në ma palidhi, sot të më thonë. O, ku ka ku, dhe mësë nëjë tu një. A, tu një, tu një falë. U e ke në djesë. Reqa të? Reqa të? A ma shta? Falë mirë, ma shta? Ma shta? A, dhe kështë? Qa më një? Fight! Was she shark of the skin as no dog, shark do? Oh, you, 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 më të majt, më të majt! A pa dhe qa më nuk me po? A kështë të tërë, po? Po, po. Noni të dekë. A e në gjendet e doa shqallë të fundit, si humps. Kuaj, që e hojë është atë. Po vike? Kjo është të në kjo bërë. E, ka dale. O ka mënohë t'ike me gjithë pejkaj të vje muzika. Aj, so më ne, ka ti më kanë ri që ofa. Dhe dhe zemën e kom ftaftan. E me rritë e kitë bërë të njërë mërë maja. Ah, no. A dini që sa të e lypë, se ari zama herë të gjiru. A shtaj shanë gullë e rolle, mësë pa. O bro, që e pas këtë dhejrë. A dhe shpejt. Zan, sot i kena gjiru 3 video për 3 kanalet. Qa me ndimi ki për ato video? Mirë, së për të jetë më të mija. Kjo ajo t'ja u konë diqësh e ekstrem, diqka. E ti kitë ke me kesh. E jo ka ke easy. Going. E jam e ke easy going, yes. Because I go easy. Ha ha ha. Pa shumë Allah. E di që që të vlog ndohë këtë gati kur gjohë së më folë dhe i shtash. Jena orët e tiki, kena xhiru ka një video për kanal 3 dhe që shë për mana. Edhe... Kanë kanë me qitë kismet. Unë e kom një pjesë të videos të tina. Po e qesë masit e shenim vlog masit ta qëtë këtë video. Edhe yes, tash të kom më shku në punë. E ku është ai vlog i që ki gjru kërën punën me balonat të dy të këna bërë? O, se di ai këmë shia, ai këmë ato video halo. Kërë po bojnë pak dvjetra, dhe që është s'pëndokën mo... Se s'pi për sa? Me i qitë, po s'pëdel komplet vlog i dhe që është. A bëne, se këmë gjru shumë këtë ditë, po nuk i këmë qitë, jem shku të i këshi do pjesë do ase. A mu për ndryshe që ta shke këmë shku në punë, këmë janë njësë punë nëse vë pak. Edhe, yes, që tu e në në kortike që shfar qili që repaku e këtu për mu hullat. Hadi këtu, oj rush. E pak të ashtu. Oj dadush. E i kokër. Rush i kesh. E i kokër. Rush i papi, papi e kun. Ma që kërë jësë. Jo. Alrighty, e ditë që ai vlog ke pak i smut, kena halu mirë të tiki, peja të eshtë t'ja kom njësë një pushimi që e ku marrë për punës. Sot kryhet pushimin, e së filloj puna. Këm gjiru gjatë saj kohë video, kështë që prit një video të ashtë i medal. Gati shdo ditë, këm planifiku dhe live stream, a me bo për juve. Nëse s'qes video, këm e qitë live stream. Këm e zgjedh një temë catu me kështu që nëse nuk keni s'halo subscribe, po ma një subscribe. Kanë marrë shumë sajnët forta, edhe yes. Që kash, kanë me shtashim të e fillu një video tjetër. E këm edhe një video tjetër që këm e gjiru ka shumë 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 sajnë.
Mos harroni me bo like këtë video, me bo subscribe kanalin El Kismet me video të reja. You do kate dhe love you all. Edhe pse thash dy herë, fuck it. Peace!